Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Salatu wassalamu ala rasulina Muhammadin wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. Allahun azza wa jalla falenderojmë dhe vetëm prej tij ndihmë dhe falje kërkojmë. Ndërsa ne vazhdojmë sonte me lehen Allahut mëdhenuar me temën e radhës në kuadër të ciklit të ri që kemi filluar ta trajtojmë në takimin e kaluar. Të nderuar Allahzër, sikur ju kujtohet, kemi filluar që të trajtojmë pengesat në rrugë. Dhe kemi thënë se njeriu gjatë udhëtimit të tij drejt Allahut Azza wa Xal, respektivisht në udhëtimin e tij jetësor deri në përfundimin e këtij udhëtimi, shoqërohet me gjëra të ndryshme. Disa nga ato janë përkrahje për të, janë ndihmë, por disa janë edhe pengesë. Kështu është jeta e kësaj bote. Allahu Xhallahu Ala këtë botë e ka krijuar të përzier me të mira dhe me të liga, me sprova dhe begati. Të gjitha këto që njeriu të dëshmon për kushtimin e tij dhe nënshtrimin e tij ndaj Allahut të Madhnuar. Allahu Xhallahu Ala njeriu t'i ka dhënë të gjitha ato që i nevojiten për t'ia dalë në fund të rrugës. Andaj nuk ka asnjë arsye nëse nuk ia del. Gjasë Allahu Xhallahu Ala është e vërtet se ka vendos pengesa, por këto janë për të ngrit kualitetin e udhëtimit dhe për të arrit qmimin e fitimit nesër. Në anën tjetër, për krajet që Zoti Xhallahu Ala ja ka garantuar njeriut, janë shumë fish më të mëdha dhe janë më të fuqishme se çdo pengesë në jetën e kësaj bote. Andaj, pengesa mund të themi më tepër është e natyrës simbolike se që është realisht sfidë që me të vërtet njeriu e rrezikon që të lajthit nga rruga e drejtë. Por kur njeriu nuk i ndërmerr masat e duhura dhe nuk i ndërmerr përkrahjet e nevojshme në këtë rrugë, e atër padyshim një sfidë, edhe pse është simbolike, din që tjetë shumë serioze. Kam përmendur takimin e kaluar se të shumë të janë këto pengesa, dhe ato padyshim se sjellin edhe komplikime pastaj të ndryshme në jetën e besimtarit. Për të bërë një balancim kam përmend 5 me 5, në 5 pengesa të përmbledhura dhe pastaj gjithashtu edhe 5 ato rezultate të cilat duhet t'i arrim, por që realisht nuk mund t'i arrim në qoftë se pengesat janë evidente në jetën tonë të përditshme. Pengesa e parë që kemi premtuar do të lasim për të është pengesa e quajtur pasimi i epshit. Edhe pse kjo në dëgjimin e parë të kësaj pengese mund të na shetit mendja në kënde të ndryshme të kuptimit tonë. Epshi është i njohur çka është epshi i kufizuar, mund të mendojmë se pengesë ku e diun e çfarë e caktuar, por aja që do të lasim për të sonte mendoj se është tërsisht larga asaj që mund të na shkojë mendja neve se ka të bëjë me këtë pengesë. Andaj, si zakonisht, pika e parë e trajtimit tonë ka të bëjë me kuptimin e drejtë të formulimit të kësaj pengese. Pasimi i epshit. Këtu kemi të bëjmë me dy fjalë që e përbën një tokë fjalësh e që në fund e jap një kuptim të caktuar i cili është pengesa jonë që për të të lasim sonte. Fjala epsh që ne e përdorim nuk është përkthim adekuat dhe nuk është përkthim komplet i duhur i fjales hewa që është në gjuhën arabe. Prandaj duhet që t'i kthemi origjinës nga se Allahu Xhallahu Ala këtë temë ka trajtuar në gjuhën arabe dhe është përmendur në gjuhën arabe. Prandaj duhet që ta shtjellojmë dhe duhet që ta zbërthejmë kuptimin e kësaj fjale fillimisht në origjinën e saj. E pastaj të shikojmë edhe përputhshmërinë me termin që ne e përdorim. Fjala hawa në gjuhën arabe ka disa kuptime. Ka disa kuptime që disa janë të mira e shumica nga ato janë negative. Fjala hawa në gjuhën arabe ka kuptimin e dëshirës. Ka kuptimin e një pasioni që jepesh pas tij. Gjithashtu ka kuptimin e animit. Do të thotë përmes kësaj hawas, kjo është krijesa e Allahut, e dhuruar njeriu që t'i ndihmon.
Andaj përmesoj anan ka ato që i nevojiten, si kurse është animi njëriut ka ushqimi, animi njëriut do tëtë ka hpia, animi njëriut ka siguria e kështu më rap. Pra ndaj, kjo e merë dhe kuptimin e animit, por ka dhe kuptimet e tira që thash janë negative kur e te i kalon kufir në saj. Pra ndaj, fjale hëva në gjuhën arabe vjen edhe me kuptimin e përmbysjes, vjen me kuptimin edhe të hedhjes për toke të diçkafit, vjen me kuptimin e rrëzimit, vjen me kuptimin e dhënjes fund të diçkafit e kështu me radhë. Dhe vetvetiu nga kuptimet e kësaj mund të kuptojmë se sa është e nevojshme, por edhe sa është e rrezikshme. Ndërsa në terminologjinë e dietarëve, kur kanë folë për el-hewa, qka është, kanë thënë është animi i nefësit të njeriut, i asoj egos e ti të brendshme, i vetës e ti nga jo që i pëlqen dhe lakman. Pra ndaj, në aspekt një ashtëm, kjo asë nuk mund të lavdrohet, asë nuk mund të qërtohet, nga se animi ka i pëlqen njeriut, dhe dhënja pas asaj që ka dëshirë mund të jetë pozitive dhe mund të jetë negative. Por duke pas parasysh se frejt e njeriut shpeshere nuk janë të dërzuara në dur të duhura, shpeshere kjo në fillim është anim, në fillim është dëshirë, por shumë shpejt shëndërohet në përmbysje, në rrëzim, shëndërohet në hudhje për toke e kështu me radhë. Prandaj, Allahu Gjallahu Ala ja ka dhe njëriut këtë kryes të quajtur hewa, që ne e përkthyem shumë si përfacisht me epsh, nga se i duhet për të anuar ka ato gjëra që i kërkon vetja ti, si kurse është ushqimi, si kurse është pia, martesa, e shumë gjërat e tira që i nevojitën njëriut që Allahu e ka kryuar me ato kërkesa. Mirë po në bikqyrës të kësaj el hewa, të kësaj që ne po i themi epsh, e ka vendosur logjikën dhe arsyen. Kujdestar të kësaj e ka vendosur besimin dhe gjithashtu natyrshmërinë e pastër. Prandaj ja ka dhënë këtë krijesë, por kjo din të jetë shumë e padisciplinuar. Prandaj për ta disciplinuar dhe për ta mbajtur në kontroll, Allahu ja ka dhënë njerëzit logjikën, ja ka dhënë natyrshmërinë e pastër dhe ja ka dhënë shpallin, besimin, që me gjitha këto të mbanën kontrol dhe të shudzën atje ku duhet. Për këtë arsye, shohim të krijesat e tjera, si kur si janë kafshët për shambull, nuk kanë arsye, nuk kanë besim dhe nuk kanë fitra, nuk kanë natyrshmëri pastër. Prandaj ato janë të udhëhequra nga epshi, nga kujtja, edhe pse kjo ju kushton nga njëre me dëmtim, ju kushton ma dje dhe me jetë, por nuk kanë frej, nuk kanë me qka të frenohen. Ajo që e bën njëriun të dalohet është efikasiteti këtyne frejve dhe mbajtja nën kontrol të këti epshi. Për ndryshe, në qofë se i këthejemi fjales epsh në fjaloret e tona të gjuhës Shqipe, edhe atje do gjem një kuptim të prafërt me temën tonë. Pra ndaj, atje është përmenë se njeri i epshëm, a që ko epsh, do tëtë atë që e ka mundur epshi, është njeri u me karakter të dobet. Do tëtë nuk ka karakter të fuqishëm me ndalë vetën, por e tërjek zvar epshi ka do që ati i pëlqen dhe dëshiran. Dhe mendoj se kjo është kuptim i mjaftushëm për të kuptu se për qëfar kriese bëhet fjallë. Kjo është kuptim mjaftushëm për të kuptu se për qëfar kriese bëhet fjallë. Edhepse, thash, Islami nuk ka ardhë për me e luftu këtë kriese, qua e epsh, qua e hewa, qua e si të duash, e kuptuam për qëfar bëhet fjallë. Aja që i mundësën njëriu të anën, ka kërkesë dhe tia fizike që i ka. Nga se hewaja nuk të tërjek ka kërkesat shpirtnore, për këtë është kalbi, zemra. Por hewaja është me të bëtë shishëm ushimin. Po të mos ishte kjo, do të ndërprejhej lojë njërzor, nga se nuk do të kishte anim ka martesa. Do të shkatroj njëriun nga se nuk do të kishte anim ka ushimi dhe pia. Për ndaj Allah e ka kryuar begati për njëriun, por duke pas parasysh se është i rrethuar me joshje të shumta që din shumë let me enxirr nga
binarët e ti këtë krijes dhe din shumë letë të nëzirin nga shtrati ti këtë lomë të dobishëm, Allahu Gjellewale ja ka vendos kujdestarët. Por fatë këtësish nga njere, nga fuqia e këti epshi dhe karakteri i dëpt i këti njëriju, din kjo epsh të nga dhënjën dhe t'i përmbys të tre mbikëqyrësit. Ta përmbys edhe besimin, edhe logikin, edhe natyrshmërinë dhe të vepron në bazë të tekeve dhe dëshirave, por pastaj pa kontrol. Por pastaj pa kontrol, si kurse bën vërshimi i ujit. Lumi është i mirë, është i dobishëm, kur? Atëherë kur është brenda shtratit e ti dhe atëherë kur ne mund të kontrollojmë, kur ne mund t'ja japim anën ka na duhet, duhet të ujit këtë fush, duhet të ujit këtë livat, duhet të shkon këtë drejtim, duhet mos të shkon këtë drejtim, e kësaj radhe uji është shumë i mirë dhe shumë i dobishëm. Mirë po kur del nga shtrati dhe në momentin kur uji nuk kena mundësi me e kontrolu, atër kjo begati shëndrohet në fatkeqësi. Dhe një nga fatkeqësit më të mëdha natyrore dhe më fatale për njeriu është vërshimet e ujit. Do sa që vështirë është me ia gjetë shoqin kësaj fatkeqësie natyrore. Vështirë me gjetë, madje kanë thënë se as zjarri nuk është sikurse vërshimi me ujë. Më lehtë mund të ndalet, do të thotë përhapja e zjarrit sesa vërshimi i ujit. E kështu të merë edhe epshin, është i mirë, është i nevojshëm, është në binarë të vetë, është i kontroluar, por në qovë se delja është binarëve, dhe nga dhënjën dhe i përmbys kujdestarët, e atëherë vajhalli edhe për këtë, edhe për ata që i ka afërtia jatë. Prandaj, kjo është pengesë serioze, dhe nuk ka të bëjë, vetëm atë aspektin do të që është i natyres të animit ka gjinia tjetër, si kërsa është njërë epshi, do në kuptim të epshit seksual. Ska të bëjveq me këtë, kjo është minimumi aso që të flasim për te. Po flasim për një epshi cili prek bot kuptimet, për një epshi cili prek konceptet, për një epshi cili prek besimin, fjalet, veprat, qëndrimet tonë e kështu më ratë, që është shumë maj rëzikshëm se i pari. Por që shpesh herë ne, nga mungesa e njohjes së kësaj pengese të ndërruar vëllezër dhe motra, shpeshherë nga mungesa e njohjes se si manifestohet vërshimi i këtij epshi në jetën e përditshme, shpeshherë mendojmë se është duke shkuar puna mirë, ndërsa realisht ka filluar të na futet uji në këmbët tona. E për këtë arsye kemi vlerësuar se është pengesë serioze dhe kam vendosur që kjo të jetë pika e parë që të lasim për të. Pika e dy që duha të lasë për te është se në qëfë se njeriu i këthejet Kur'anit, fjallës Allah Gjellewala, fjallës ati që e ka kryuar këtë kryes të quajtur hewa, që ne po i themi simbolikisht epsh, po thash nuk është veç epsh, është dëshire, pasione, anime, është pastaj fatalitet, është përmbysje, është dhe një funde shumë të tjera. Allahu Gjellewala, kryuës i kësaj kryese, kur flet për te në Kur'an, në shumicën e raste flet me gjuhë qortuese dhe kritikën dhe kësaj kryese. Dhe në qovë se e marim në total për shkrimin e Kur'anit, do të nadel në pikat vijuese. Nuk dua që të trajtoj detalisht dhe të zbërthej, do të të shumë holsisht trajtimin e Kur'anit për epshin nga si kërkën pastaj, zgjerim të pa dëshrushëm për neve. Por i kam përmbledh në 5 pika kryesore qëfar realisht në sil kjo pengis, qëka realisht bën kjo në momentin kur ik pejdore, në momentin kur ne nuk kemi të vedishëm për manifestimin e kësaj pengese dhe kur ne nuk endim realisht prezencën e kësaj pengese në jetën tonë të përditshme. Si kurse do të përmendë në pikën vjuese se si manifestohet pasimi i epshit në jetën e përditshme. Qysh duket një njeri i cili do të thotë i ka dalë epshi pi kontrolle. E që kur ti përmendim pikat, secili prej neve ka mundësi me e gjetë veten e tij dikon se i ka dalë prej dore, ose në dy vende ose në tri, varësisht do të thotë se sa pika përputhen me gjendjen tonë. Por fillimisht si e përshkruan Kur'ani
ndikimin e vërshimit tek njeriu. Kur kjo krijesë vërshon mbi mbikëqyrësit, që thash janë arsyeja dhe logjika, logjika e shëndosh dhe e pastër, ju e ndotur nga epshi, se din epshi me ndot logjikën e pastaj me bu për veti, din me ndot nefsin, me bu, din me bu ndotje. Por logjika dhe arsyeja e pastër, natyrshmëria e pastër që Allah e ka krijuar njeriu në te, dhe shpallja e sakt dhe e vërtet që vjen nga Zoti Xhela Xhelaluhu. Fillimisht të nderuar, Kurani kur flet për këtë pengesë na bën të ditur se njeriu i cili nuk e ka në kontroll këtë krijesë e ka humbur realisht kontrollin mbi tërë qenën e tij. Do të thotë nuk është realisht humbje e një pjese, por është realisht humbje e tërë kontrollit. Nga se njeriu i cili pason epshin nuk mund të ketë parime. Njeriu i cili pason epshin nuk mund të ketë kuptime të pastërta, nga se nuk udhëhiqet nga diçka e shëndosh, nuk udhëhiqet nga diçka e pastër, nuk udhëhiqet nga diçka e fuqishme dhe stabile, por udhëhiqet nga diçka e cila realisht merë gjdo gjë para veti, si kurse e cika shemë në lumit. Nuk ka më, nuk, kur del jashtë shtratit, nuk është më lumaj. Apo? Por tash është një vërshimi cili nuk din më qka është pos fatkeci, për ata që i dalin për para. Andaj, reziku i madhë që jasil njëriut pasim i epshtë është humbje e kontrolit. Pra ndaj, sot sa njerë shohim, si kurse të cikim, e din logika i alarman se filon veprën që tu e bu keq është, është e dëmshme dhe ai po i ndjen pasojat e kësoj vepre, ai po e shes sa po dëmtuat, por prap nuk ka fuqit i të të mjaft, nuk mundet se ka kontrolën mbi veti. Tashmë atë sistemin e kontrolës të zemrës ti e ka ajo që quhet epsh, dëshira, veç a ka lezet, a ka knatësi, a ka pritim. Pasojat, të këqijat, sëmundjat, ato nuk janë kalkulim njëherë, asë i mëndër ato fare. Nga se ja kam mjegullu kalkulimin, pasqyra jashtme e një knatësie të përkashme që i është faqë parasyve të ti. Andaj, humbja kontrolës është, ndoshta, nga pasojat më të rrezikshme, dhe në anën tjetër, nga pika që e shfaqin rëndësinë e kësaj teme. Ai që e danë kontrolën e vetvetës, duhet fillimisht të mbanë nën kontrol dëshirën e ti, epshin. Nga se njeriu me bomi aqil, si kurse ka thënë pejgamberi sallallahu alajhi wasallam, po tu i pe njerëzve në bazë të kërkesave, këtë që ka lip njerëzit me bomi odhon, do të merë një njerëzit fushat e arrat e tjere komplet, se në alinin kurgjo, mos me qenë tërgjegja, ose mos me qenë denimi nga ligji, ose mos me qenë diçka jashtme, por me qenë komunikimi i njerëz veç në bazë të epshit, do të zhduket këtë lojë njerëzor. Aq është gjakpirës, aq është lakmiqar, aq e humë kontrolën, sa që pasaj nuk din ku dele ku shkon. Dhe kjo rreziku i kësaj pike. Diri në atë mas, sa që Allahu Gjellewala e ka trajtuar pasimin e epshit, kur fillon njëri të humë kontrolën, një loj edhe adhurimit e ti, nga se bën komplet qëfar i thot epshi. Ande Allah Gjellewala në surën Gjathia, thot, e faraejt e ledhi tëkha dhe ilahehu, hawa, e ke pa halin ati, e ke ndëgjuti për halin ati që, e ka marë, e ka konsideru, e ka trajtu, epshin e ti, hawan e ti, ilah, të adhruar të ti, që adhuron. Prandaj, paramendaje, kur të shikoj ti Zotin tënë Allahun, qka bënë për te? Sa e ndëgjan, sa i përule, sa i nështruash? Paramena kur Allahu i dikujt është epshi i ti. Kjo është fatale, kjo fatkecia me më dhe që mund dikën me goditave. Nga se thash është humbje e kontrolës. E dyta është se njeriu kur shëndrohet në pasues të epshit, se njeriu me mujt epshi ka ere, pas të i prap me marë kontrolën, së është kjo pasim. Por pasim është kur i dorëzohet,
Realisht nuk ka frejmo. E pasimi i epshit ku njeriu nuk ka udhëheqës, nuk ka parime, nuk ka referencë. Nuk ka referencë, nuk ka për njeriu shejtni, s'ka shejt kurrgjë. Krejt është halal. Krejt është e lejuar, s'ka pengesa, s'ka diçka e ndaluar. S'ka diçka që i del përpara. Atë njerëz të tillë të ndrëllazër shpesh e din të manipulohen dhe keq përdoren nga keqbërës të ndryshëm. Nga se me pak e mashtron, për një epsh, para me ndo pasua si epshit me kuni ditur. Dhe dijen e ti me e shvizu një keqbërës, i cili ka plane shumë të qia për njerëzimin, për dijes ka. E e shvizun këti dijen për një kafshat guaja apëtën. Andaj, pasua si epshit, në qovë se ka dija, është shumë rrezikshëm. Nga se manipulohet për gjëra shumë tullte dhe banale në logaritë të dëmit të njerëzimit. E paramendoj kur pasua si epshit, kjo që s'ka kontrol, kjo që s'ka parime, s'ka referencë, paramendoj e kur kjo ka para, apëtan, qka bëhet, apëtan. Bëhet më zvet për njerëz, apëtan. Paramendoj e shudzën parët edhe pasuin që ka ju në bas të arsyes, ju në bas të dobis, ju në bas të interesit shëshëror, po në bas të epshit e ti. Aj me këtë epsh vranë, aj me këtë epsh qënderan familje, aj me këtë epsh shkakton me dëvërtet dëmet të mëdha, apëtan. Para më në me pas pushtet pasua si epshit. Qëfar bënë, apëtan? Sa zulumin, sa tiranin, sa genocidin, sa të zezat e sjell njerëzimit. Nga se për një qef të ti, do shta vranë me qindra njerëz, apëtan. A nuk ishte kështu faraoni? Një ëndër e ka pa. Një ëndër e ka pa dhe ja kanë komentu ëndrën se kome lind nga beni Israelit një njëri që kome ta marë pushtetin. Dhe adhurimi i ti për pushtetin ka bërë që të jep urdhën. Shikoni që bëm ai që ka pushtet e pason epshin për me rujt pushtetin e vetë faraoni qëfar ka bërë. Ka urdhu që gjdo i posalindur, shikoni këtë merë, gjdo i posalindur në mashkun nga beni Israelit të vritet që me këtë të siguran pushtetin e ti jepshin. Është rrezikshëm. Është e keqe, është fatale për njerëzimin. Në qoftë se pasuesi i epshit, ai që s'ka kontroll mbi veten, ai që s'ka parime, s'ka karakter, këtë do të shkojë ceka. Është i ditur ose është i pastër ose është i pushtetshëm e kështu me radhë. Prandaj kjo temë është tetë e rëndësishme edhe në bazë të kësaj pike. Gjithashtu ajo që e shfaq rëndësinë e kësaj pike të nderuar Lëzër është se pasuesi i epshit është virusi përqaras i xhamatit. Nga sa i për interesin e veta, nuk shikon interesin kolektiv, por i parcializon njerëzit në bazë të afrimit me interesin e tij dhe largimin nga interesi i tij jamtë. Sa përqarje, sa ndarje, sa coptime kanë ndodhur në mesin e njerëzve, shoqërive, xhamatit, familjeve kështu me radhë, për shkak të tekjeve të caktuara të individëve të caktuar. Pra një pasim i epshit të nërëllazër s'il përqare, s'il të soptim, s'il ndarje mes njerëzve. Nga se njeriu për të arruatur interesin e ti nuk shikan në pasuat e më të tjeshme sa andohen njerët, a përqan, a coptuan, a që ka ndodhë mes tyra. Gjithashtut, pasuat si epshit të nërëllazër edhe shantazhohet let nga armiku. Sa njerëz për shembull kanë bërë krimin ndaj popullatave të tyre. Pse? Se dikush ka pas një dosje caktuar të tyre që realisht epshi u ka bërë atë. Kujta u ka bërë atë? E pastaj me një grosh letrash i kanë sillur si kanë pas dëshirë ato. Në dëm të popullit vet, në dëm të vendit vet dhe historia është e mbushur me përvoja të këtilla ato. Prandaj ai që dëshon të mbetet do të thotë i pamposhtë për ballë armikut, duhet fillimisht me mposhtë armikun e vetë. Edhe këtu kuptohet ajo që kanë thënë dietarët se mposhtja këtij armiku të brendshëm dhe mbatja nën kontroll të nefsit është primare dhe e domosdoshme për të garantuar pastaj qëndrueshmëri për ballë armikut. Nga se njeriu që me diçka të thjeshtë, mos të banalizoj tash ligjëratën këtu, me gjëra shumë të thjeshta bie dhe shitet dhe jepet. E pastaj shantazhohet në bazë të asaj që dikush din për të. Ky pastaj punon,
nuk ka çfarë të bën. Nga se nuk është i gatshëm që ndoshta të ballavoqohet me realitetin që e ka bërë ose dikush të dinë çfarë ka bërë ai atë. Prandaj mposhtja e këtij armiku është më e rëndësishme se mposhtja e armikut të jashtëm. Nga se atë që e ka mposht armiku i brendshëm me lehtësi e mposht armiku i jashtëm. Shumë lehtë e kanë kontroll, e udhëheq, e keq përdor, e manipulon, e shantazhon e kështu me radhë ata. Dhe e fundi që duhet ta përmendni është se pasimi i jepshit në rrezër le që sjell të gjitha këto fatkeqësinë në kësaj bote. Dhe mos kujdesi për këtë, jo që sjell gjitha këto të merren këtë botë. Por më e keq është se nuk ka të ndalur, nuk ka të ndalur përplasja që ja bën individit epshi deri në hudhje në xhenem. Andi Allahu xhallahu ala thot: "Fa amma man tagha wa athara al-hayata ad-dunya fa inna al-jahima hiya al-ma'wa." Allahu thot: "E ata që kanë te kalu kufirin, tagha, e ka kalu kufirin çdo aspekt. Pse? Se frejtë si ka pasë në kontrolë, e dalë jashtë rrugës, i është vendosur rruga, vijat, dhe është vendosur pengesa, ka dalë dhe ka dashë me igra kerit jashtë rrugës. Ku me ndasë e përfëndan kjo? Ka mu përplas dikun në fund të bjeshve dikun, ose në fund të kodrave caktuara, ose në malë, ose në lumë, ose ku të qoftë. Ande edhe kjo feemme me në taga, aj që e ka te pru, aj që e ka te kalu kufirin, pa dyshim se el gjahim, zjarri i rept dhe i dhimshëm do tjetë përfundimi i tij. Prandaj, epshi nuk e mshiran pasues në ti. Epshi nuk ka të ndalur, diri sa nuk frenohet me frenë që Allah t'i ka dëndor. Besimi i drejt në Allahun, arsyja shëndosh dhe në të shmëria e pastër. Në qofë se këto nuk aktivizohen dhe këto nuk fuqizohen, e atëre din tjetë i të mërshëm edhe për këtë botë, edhe për botën tjetër. Të ndërlezer, mendoj se vetë meditimi që mund t'ja bëjmë këtëre pikave, jep me kuptu se përbal qëfar pengesën e gjindemi. Në nën tjetër, dikush mund të mendon se ata që po flasim për ta janë jashtë xhamis. Ata që po flasim për ta janë individa tjerë, s'kan të bëjnë me neve. Ata që e kanë këtë problem, po na dhimën shumë, po inshallah Zoti u udhëzon. Jo, unë nuk e kam zgjidh këtë ligjërat për asë kënë tjetër pas për neve. Andaj dhe kam thënë fillim, të gjitha ato që po i përmendi janë për përdorim individual. Për ty, kjo është manual individual për vetën tënde. Nuk lejohet me e përdor për ta gjykuar asken jashtë a kësoj xhamie. Nëse duhet me i gjyku dikush, ka kush e bën këtë punë. Por ne nuk jemi duke u trajnuar për të gjykuar. Mesa që po e kuptojmë drejt. Nuk jemi ardhur në xhami që të trajnohemi si të gjykojmë dhe klasifikojmë njerëzit kush kujt i takon. Nuk është kjo punë jona, ka kush e bën këtë punë. Ne kemi ardhur në xhami dhe në këtë ligjërat që të shikojmë se ku jemi ne, si qëndrojmë ne në raport me Allahun, si qëndrojmë ne për balë këtune rrezikjeve dhe pengesave, nga se Allahu Gjallahu Ala nuk e trajton asken me standardet dyfisht, asi kur se thuhet në këtë botë. Allahu ka vendosur ligje dhe regula, Allahu ka vendosur veprimet caktuara, kush i përshtatë dhe i përputhet, e merë gjykimin për fundim të anë nga Zotë Gjallahu Gjallahu. Pa varësisht kush është ai, çfarë pozitë është ai, çfarë është emri i tij, cila është gjuha e tij, cila është ngjyra e tij e kështu me radhë. Mendoj se këtë duhet ta kuptojmë shumë seriozisht, jo të mashtrohemi pas pamjeve tona, të mashtrohemi pas disa veprave tona, të mashtrohemi pas disa rrahje krahëve që na i bën dikush, të mashtrohemi pas e kështu me radhë, ndërsa në esencë të jemi të prekur nga virusi i quajtur pasimi i epshit. Djetarët kanë shkruar të libra për epshin. Dhe në kuadrë të trajtimit të kësaj teme kanë përmendur edhe manifestimin e kësaj smundin jetë në përdithshme. E kjo është pika më kryesore e kësaj ligjërate. Pra da edhe kjo është pika e fundit e kësaj teme për sonte. Nga se pjesët e tjera pse shfaqet, si duhet me esheru e kështu më ratë, do t'i trajtojmë inshallah në dersin e ardhshëm. Djetarë kam përmendur shumë pika, si duket,
disa kanë detajzuar një pik, po e kanë detajzuar në 5-6 pika. Të duket e njëjt, po e kanë nga një detalj më ndryshe. Vetëm që çdo kush ta ketë të qartë se si manifestohet pasimi i epshit. Nuk ka ndonjë barometër, nuk ka ndonjë matës i caktuar që ti mundesh me e përdor me ditë se a je i prekur nga ky virus. A të rrezikon kjo pengesë realisht apo nuk të rrezikon? Kështu s'ka diçka. Por qëndrimet e caktuara, kuptimet e caktuara, fjalori i caktuar, veprimet e caktuara japin me kuptu se bëhet fjallë për prekje apo për shëndet në këtë drejtim. Andaj më lejani që në këtë pjesë të fundit e kësa ligjërate ti përmendi i kam përzidhë nga tërsia e shumët e pikave që djetarët i kam përmend, i kam përzidhë 10 pika. Realisht, këtu janë 10 shenja që japin me kuptu se mund të jesh i prekur seriosisht nga virusi i quajtur pasimi i epshit. Nëse sikur që e ceka, mos ta kuptojmë në kufirin e ngushtë. Pasimi i epshit në kuptim që ka të bëjmë anem ka gjinia tjetër ose pasimi i epshit lakmiqar i pushtetit e s'ka të bëjmë këtë punë. Kjo është shumë më e gjerë se që ndoshta mund ta paramendojmë. Andaj, pika e parë që duhet ta kontrollojmë e që e shfaq udhëheqjen e epshit apo ta bëj edhe kësërem të duhur. Nuk do të thotë se epshi e ka marrë tërësisht udhëheqjen. Dikush më thonë, jo, ne se kam këtë pikë bashkë i kaqë. Por po a them, ka mundësi që të jesh i prekur pjesërisht. Por pa kujdesi, t'i jap fuqizim epshit duke e dopsu besimin e pasa duke edhe në kontrolën. Mund t'je diqka shumë e vogën në fillim. Mirë po, kujdesu. Kujdesu dhe vëndoja vëmendjen. E para është, djetarët e kam përmendur, ka të bëj me lidhjen e dikujt të këti të smurit, të personit të prekur me këtë virus, lidhje e fuqishme me personin e caktuar i cili nuk e paramendon në asë një rëthon ndarjen për tija pëtën. Dashuri e rajshme e cila nuk ndërtuat në arsujetim logik e asë nuk ndërtuat në kërkes të besimit por ndërtuat në epsh dhe dashuri dhe anim i cili e ka vërbruar dhe tashmë nuk shë asgjë në jetë në vetë përveç për mes këti të dashuri të tija pëtën. Andaj sa ka të këtil që vetëvritën së përshkak se nuk është më njetën e ti, qoftë fizikisht, apo qoftë realisht nuk e ka më atë që ka menduar se jetë ati kalon për mes të jepëtë. Andaj, nuk ka të bëj me dashuri reale, nga se dashuria reale gjithmonë të nërëlazër, gjithmonë e mbanë personin në nivel në duhur. Dhe kur dashuria ndaj këti personi, bie në desh me disa dashuri tjera, si kurse është, dashuria ndaj Allahut, dashuria ndaj vetvetes, ndaj jetës, ndaj familjes, e atëherë frenimi i dur të mëson kam ja majtë. Ndërsa shfrenimi i anulon të gjitha këto interesa, nuk është asgjë përveç këti të dashurë ose kësaj të dashurë. Kjo mund tjetë person fizik njëri, kjo mund tjetë malë, kjo mund tjetë pushtet, qka do qoftë? Por është lidh me të ngush, nuk e paramendon jetën për te, dhe të gjitha i e për të pasë. Ndërso besimtari, njetën e ti nuk duhet të jepet pas diçkafit, të duke haruar çdo interes përveç drejtim të Allahut a Zogjel, i cili asë një herë dashuria ndaj Allahut nuk ka mundësi me të reziku dashurin ndaj familjes. S'ka mundësi. Nuk ka mundësi dashuria ndaj Allahut me të rreziku dashurinë ndaj vendit. Kur? Nuk ka mundësi dashuria ndaj Allahut me të rreziku dashurinë ndaj të mirës. Nuk ka mundësi. Kur? Përndryshe nuk ka dashuri ndaj Allahut. Ndërsa dashuria ndaj mallit, ndaj personit fizik, ndaj pushtetit, autoritetit, a ka mundësi me të rreziku dashurinë ndaj vetvetes, ndaj atdhejot, ndaj familjes, ndaj a ka mundësi? Në mos të modat.
Andaj këtu e dallimi. Prandaj njerëzit e caktuar që epshi e ka marrë kontrollën, ai epsh është i lidh për diçka tash. Dhe nuk shem më asgjë. Ai as nuk mundson të shihet më asgjë përveç atij targeti, atij qëllimi që mendon se aty është burimi i kënaqësisë dhe i lumturisë për të. Kur që s'haj më farë atë? E dyta, që është në kuadrat të pikave është, personi i cili ka problem me pasim të epshit, ky person e ka të zhvilluar të kaj ndjekjen e të meteve të të tjerve. Do të tëtë, e ka shqisin e nuhatis e të meteve tjerve ka shumë aktive. Nuk i ka asgjë për gabimeve, nuk i ka asgjë për të meteve, nuk i ka asgjë, do të tëtë për asaj që mund të kompromiton njësë njerëzit, qërtan, mund të e kështu më radha. Pra ndaj, kur të sheni njëri cili, me qëfar dole e mërtimi që e bënaj, mund të abone e më në të fesë, ka njerës që edhe të parë e bënë e më në të fesë, ka dytë, ne më në të fesë kam bërë shumë njerës fatkecështë, si kështu të përmendim, por feja është e pasër për tyre. Andaj, në qofë se dojna me e, shikua është me fejë, shikoj jetë në pejgamberit sallallahu sallam. A ka qenë për ditëshmërije Muhammedit sallallahu sallam dhe a ka qenë gjyrimi kryesor i jetës e ti ndjekja e të metave të njerëzve? Apo ka qenë e kundër ta? Cëla ka qenë? A ka qenë mbulimi sari ju ka thonë njerëzve shka dhe pendo mos hajde këtu të une abdo. Mos hajde të une. Sari ju ka thonë njerëzve zgjidhni problemet në vetmi para se me ortone. Kur vini tonë pastaj mund të jetë zgjidhja pa dëshuar për juve. Mos hajni tonë. Sari ka thonë kështu. Sari ka thonë xhamia ka pa njërin ka bën keq e ka thonë çka puna e do njerëzve po bojnë kështu e kështu. Çi ky njeri a kanë djeg të meta dhe a ka vujt me vendos me lista nder kush është i keq e kush ka deviju e kush ka dështuar apo ka qenë kundërta. Andaj nuk mund dikush në amën të fesë më nëse, pe i fesë është me a zbulu njëriut, kusht ka thonë që kjo e feja zotë a zogjel? Kusht e kam su këtë? Kjo është mësim i fesë i blisit, në kjo kjo feja Allah të zogjel. Ndërsa me tërjek vëretje nga rreziku i dikujt, ose nga mëkati i dikujt, kjo është tem tjetër dhe kjo është punë e dikujt tjetër, nuk është e atyre që po miren me te. Andaj, Ibn Gjauzi Rahimullah, thot në libën e tij që e ka, të lbisu l'iblis, pështjellimet e iblisit, jo ka pështjell njerëzve, shumë sene mendojnë se për feje, realisht, po jënë feje, po e kujna, jo e Allahot, e fejës iblisit i në topë. Thotë, kom po njerë të cilët në emër të mbrojtës e hadithit pejgamberit s.a.s. apo, kanë ndjek të metët të tjere duke o zbuluar, duke e kështë më rapë. Në emër me mbrojtë hadithit, me mbrojtë sunetit, me mbrojtë hakun. E pastaj, përdhës e ndirën e dikujt, e ndjeke, e spiona, shika, e veta ato, që ka thejke, që ka bëjke, ndjeke. E ku është vetja jote? Në kjo është smundje, kjo është reflektimi problemit me epsh. Reflektimi problemit me epsh. E të është kur ti këtë, kur themi ka problem me epsh, ty të është le aktivizuar në të pesë. Subhanallah, kjo, kje këtë mund me bëvë? A që ka problem me epsh, këtë të të pesët, e rrezikojnë, që i përmendëm para se të flasim për manifestimin. Gjithashtu, të ndërlozër, shenjë e pasimit të epshit ose e prezencë kësaj pengese në jetën tonë është polemizimi me të kotë dhe mbrojtja e pa epur e vetë vetës, duke mos pranuar kur se e ka gabim. Njëri që ka epsh, epshin nuk pranon kritikë, nuk e donë se i dhemë shumë. Shumë i dhem kritika. Epshi ka inat. Apo epshi ka kryenici. Epshi ka mendje madhësi. Andaj me bo, me a këthy gjizmën, të tuk e gabu, syti në zirë. Për këtë arsye edhe, do të tëtë, është në gjendje me polemizu, e më polemizu, e debat, e diskutim, me ku e di qëfar, veç në fund, të fund me donë që, bëm Allah po në pas në pas keqa. Kur që ma tepër? Ndërsa pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka thënë, ja garantoj një vend midis xhenetit, në mes xhenetit, kush e lën polemikën, edhe nëse ka drejt. Kuptim të asaj, ani në rregull,
s'po them për çështje fetare ose për hakun këto punë tjera. Mirë, po për çështje të përditshme me kësaj bote. E bune, po se bune, e ke thon. Po se kum thon? Po e ke ani kum thon, po më halal. Besimtari provon 2-3 herë dikurat lekët punë. Kja vlen diskutime, debate, konferenca, seminare, me kuptu se makina që kaloj e ke e kaldrë dhe ke e kuqe. E s'jalo kur, e kuqe ke. Që kjo epsh, kjo është epsh. E krasoj me këtë pasajt e tjerat. Gjithashtu nga ato që shfaqin se bëhet fjallë për pasim të epshit, bëhet fjallë për prezencë të kësaj pengese, është mungesa e vetë logaritjes. Mungesa e vetë logaritjes dhe të shikuarit e vazhdueshëm të vetë vetës me një lloj syri të kënaqshëm. Besimtari e kqyr veten me sy të qërtimit, për shkak se synon për mirësimin. Ndërsa, kur udhëheq epshi, unë thash, është inaqor i madhë, kur s'pranon se ti kini ujnë për mirësu. Mirë jem na. Qa ka keqe, qa ka njerëze në tone, e kështu më radhe, në në qfarkua pojetojme, e kështu më radhe, në i në mire, në kështu të na, ka thonë pegamberi vlazit e mija, ta ka thonë për sabët, sabët e vete, ka thonë, ka marrë vokës i mojtë gacën, luma tasa, për dhe sahabe, i gjonë, veç mës me e këthy gjisht një kritika vetja, veç zbanë mi thonë vetës, që to duhet me logarit vetën të ndaptën. Andaj njëriu që ik nga vetë logaritja, njëriu që i nga balafaqim me vetë vetën, njëriu që i nga plëcimi, njëriu që është i knatëshëm me gjenin që e ka, kjo është shenjë, unë nuk po gjykoj, nuk po thëmë ti e ki, unë s'po gjykoj, po vratë për shenja. Është shenjë serioze se kjo një është i prekur me pasim të epshit. është i prekur me ndikim të epshit në bizemrën, ku është vendi i kontrolës dhe i udhëheqës e njëriu. Gjithashtu, të nërlezer, pike radhës që e shfaq këtë smundje, pra po ju themë, mos nësidhet në kokë filan fisteko, le filonin, subhanallah, po mdo këtë e filonin, qështu dhaj, që nësë lenë kërkon, le filonin, sile në kokën tënë dhe vetën tone, ti lype ku je qëto, edhe ki me gjithë, por sinqeresht, kërkoje, shaj tjetët të nërëzër është te i kalimi i kufinit dhe aroganca ndaj ati që nuk pajtohet me ta. Te i kalimi i kufirit nënkupton te i kalimin e tri vijave: të urrejtjes, të qërtimit dhe të bojkotit. Njëri kur dikon e ura, njëri kur nuk pajtohet me diken, apo nuk është një si kurse kur pajtohet me dikën. Kto që pajtohet me të, natyrisht e don më shumë. E kur ky që nuk pajtohet me të pastaj, shkaku i mospajtimit është shumë serioz, tani nga mospajtimi din me kalu në edhe mos me dasht, urrëtitje. Po më dash shpirti. Apo tani fillon me qërtu. Tani fillon me bojkotu. E këtu tani vrejet freni. Fatkeqësisht në mas të madhe tek muslimant ka problem serioz në trajtimin e kësaj teme. Nga se për çështje të caktuara që realisht nuk po flas për mos pajtime ndoshta madhore, po për mos pajtime të toleruara nga ana e dietarëve. Është e vërtetë që nuk pajtohemi në këtë mendim. Po kjo mos pajtim është i tolerushum nga ana djetarve. Djetarve të tolerojnë, po na, une së tolerojnë. Ata e tolerojnë, po une për hakun kur se loa. Ata 1400 vjetë jënë toleru me këto mos pajtime, me format caktuara, me mendimet ndryshme, kam bashkjetu. Normalisht, ka egzistu diskutimi, ka egzistu dhe kritika, ka egzistu edhe polemika, gjitha këto. Por nuk ka dalë nga kornizët e dashurisë vllazore. Sa bukur e kanë majtë mrena kornizave, nga se e kanë pasë në kontrol epshin. Ndërsa epshi është faktori kryesori për qares mes musliman mes ato. Epshi, kujta, egoja e ti, isla
shkakton pasaj te i kalimin. Nga se të ndërozër, njerëzit ndodhë që të binë mos pajtim në emër të fesë, e pastaj të marrin qëndrim në emër të vetë vetës. Që kjo është gabim? Pse je da, pse s'po pajtosh me ta? Për shkak të fesë, mirë, shumë mirë. Donë, hadithi, ajeti, mendimi ulemave, kështu më radhë, po t'jap të drejtë që ti të mos pajtosh me këta. Dhe rrjedhimisht nga kjo mos pajtim, tash do të sjellë, do të pasojnë edhe qëndrime, caktuara, mirë. Ku i ke mësu këto qëndrime? E qëndrimet, unë tash i caktoj vetë. Po ti përfeje do, po dhe përfeje më do, ma unë tash i kalëzik ti që shë unë e dana me këta. E këqaj bjen kjo? Për shemë për atë. Ka nëri ka do njerëz kalojnë, ndodhë kërë, së tjepë selam. Diko shanë kodë, vëlla hoqë filoni së pëjepë selam. Edhe mu së pëmjepin selam dhe apëtë. Apo? Mosdënja selam muslimanit. Ku e ka venin në fikë, në shëriatë? Më këthuj, ku e ka këtë venë? Kush në kam su, mos më ndonë dikuj selam. Jo vetë selam, po edhe pifezit, sa më më rëllëshëm, ma takvaj e apëtë. Edhe ma nalë në gjenet je. Po në mëjshë edhe në krah me rukë, e, ma nga të pejgamberit je apëtë. Mi a ka dhu, taman se ti e urren me shpirt batilin edhe të kodën qaj karohen të apëtë. Po në regull, kush ta kam su bëjkotin? Kush ta kam su asaj që i pëdhën hegjer? Mos me dhonë selam. Kush ta kam su? Ku e gjuën shëriat këtë vlapëtë? Pejgamberi s.a.s. ka thonë, nuk i lejohet muslimanit, kjo është hadithi qartë sahi, nuk i lejohet, haram, nuk i lejohet muslimanit me e bojkotu, kanë thënë djetarët, me e braktis për shëndetjen me tjetrin, më gjatë se 3 dit, ndërsa më i dashun të Allahu është ai që i pari fillon me selam. Që kjo është hadithi. Djetarët pas të e kanë komentu dhe kanë thënë, në bas të kuptimit të adithit. Pse ti nuk jep selam dikujt? Pse ta ka leju 3 dit? Pse ai t'ka prek, t'ka lëndu? Dhe me shprej revoltën tënde ndaj e ti, ballë janë 3 dit. Ballë, 3 dit më s'mon selam, është e mjaftushme me i tregu se ti nuk je i pajtimit, nuk je i knaqur me veprimin e ti. Prandaj, nuk po jep selam. 3 dit. Pas 3 dite, djetarët kanë thënë, nuk lejohet. Përveç, atëherë, kur bëhet fjalë për një shkelje të caktuar dhe vrehet dhe vërtetohet se braktisja e filonit mund të sjell përmirësime tek personi i caktuar. Për shembull, kur prindi që ka është autoritet mbi fëmijën e vet, nuk i flet disa ditë, edhe mbi 3 ditë për me të regu se sa rënë e kom përjetu këtë humbje tënde në shkollë, këtë dështim, këtë, rënë e kom përjetu, kjo ndikën të këmiju. Mbetet mas edukative, nga se prindi është autoritet mbi fëmijën. Ose vllau i madh, ose personi që ka autoritet, për shembull hoxha, ose dietari, ose njeriu më i moshuar e kështu me radhë, ka autoritet mbi personin e caktuar dhe e din se bojkoti e përmirësan lejohet me e përdor deri atëherë kur shfaqen shenjat se bojkoti nuk po e përmirësan. Atëherë me automatizëm obligohemi të kthehemi në origjinë. Aja është dhënja selam. Kjo din, që kjo feja jonë? Aja si jepë selam. Po ty kur mës me jepë selam se në reqë filonë në përton. Se së është në gush për selamin tënë, a e të kuptu? Hitë si bëmë për shtu për sjebë selam. Andaj, në qovë se dëme e përdurë masë edukative, harre e kitë punë, veç po e shtënë në verin dhe i ti e ma shumë për kitë punë. Veç po e të regënë banalitetin tënë ma shumë se kur që ma tepër. Absolutisht së është masë edukative. Andaj, gjitha largim nga origjina, po të cilë në gjuna o lapëto. Ose të i kalimi i kufinit, për shembul, në urejtje. Po, e ka bo një shkeli, e ka bo një vej për caktuar, nuk e dojmë për këtë punë. Po pastaj, kur vje koha e qërtimit,
E, atër prete. Do të urejtja pastaj fillon me e kalzu. Jo veç këta. Po e ka pas tani edhe babën kështot, e ka pas edhe nonën kështot, tani e ka edhe grunë kështot, edhe ka edhe djalin kështot, e ka pa bu kështot, e kur u konë për para ka bu kështot, e pastaj një dosje tërë për çka? Për një qështje cëla realisht, realisht, është shkelje, por te i kaluat apëto. Prandaj, pasu e si epshit në emër të fes, bën shkelje të mëdha. Shikoni qëfar kam bërë Havaregjet, të në rozër. Havaregjet. Ata të cilët në emër të fes, kam vëra njerëzë. Mëndi, kam vëra sahabët e pejgamberit, sallallahu alai sallam apëto. Shikoni këta, këta të mërapsht, këta mendjelet, pasu e si epshit, këta mëndë që i pasu në fen, po këta kanë pasu e për tyre, lidhje s'ka feja me tapëta. Por ja kanë dhenë e përshet të tyre më bështjelë si në fesë, së duhet. E kanë taku Havaregjet në punktin e tyre, Abdullah ibn Khabbab ibn al-Arat, djallin e Khabbabit, kush e Khabbabit, kush e baba i ti, edhe kjo sahabe. Baba i ti është taj që e kanë shtra Kurejsht Meke, e ja kanë vendus gacat në shpinë, edhe s'ka thonë, asë një fjallë keqe për Muhammedin sallallahu alaihi wasallam. Që kjo është Khababi apëta? E djali ti Abdullahu, edhe kjo është për sahabeve, e kanë taku Havaregjet me një punkt, dhe e kanë zonë rab, Abdullah ibn Khababi në rab. E pse e kanë marë rab? Pse a i thot Aliut musliman dhe presi besimtarve, e nasë i thojmë ati jashtë apëta. Qikaq? Kur gjë ma shumë s'kanë pasë? Veç për qikaq? Na i thojmë këti pres i muslimanve, dhe që i thujmë i dalë për feje, se që shmi i thonë Aliut, radiallahu me dalë për feje, Allah. Ndërsa e na i thujmë, na këtu këna mos pajtim. E për këtë mos pajtim, unë e kanë zonë rap, kanë zonë rap, e kanë ngrej zvartu e në nëqmu zbashku me gruan e ti shtatë zana, ka qenë. Ngruja Ablaj bin Khabab, që që ka bon epshi. Andaj, mos u që dit një kur një sa që ka bon, ne amën, këtë kjo është epsh. Këtë kjo është pasim epshi, kujtë, s'ka lidhje me fen. Për mos pajtime të caktuara, e kanë lidhë sahabion. Tu shkur rrugës të në vëzër njoni, tu lujtë me shpat, apo e ka kërvish një derë të fes tjetër, që kanë qenë në njëje në shtetit islam të asekoj, kanë jetu edhe ta atërë, kanë pasë regula marveshje normal, e ka kërvish një derë, i ka dhënë tjetëri, ki frikë Allahun, ja ke kërvish derin ati që kena marveshje me tapëtën, bëma halal, u shku taj të lip halal, bëma halal, në falë, so do të më pagu, për gërvishje të dere, të përën. Në regullë, këto po, e për lidhjen qaf të Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat, e kjo s'ka vlera, të. Pse? Pse me këto jena më spajtim atje ku ma ka prejk epshin të ema, të. E kanë vëra Abdullah ibn Khabab ibn al-Arat, ndërsa grua se ti e kanë shpu barkun dhe e kanë zirë për zgjollit fëmijën e kanë vëra, dhe gjitha këtu në emër të fesë dhe gjenit, të. Që të atë njerës e njëjtë kujdeshëm, apo për vijat e diçkafit, këta e kam vra Aliun radiallahu anhu, në emër të fest, mos pajtim me te, duke e konsideruar vrasin e Aliut si vepër më të mirë të bërë në ftyrë në tokës dë njëra, dhe si shpresin më të madhe se përmesoj kam hinë gjenet ato. Qëto që anë epshi? Kur te i kalan, nuk dinë të një kufi asë në urejtje, me bo më ronë mos pajtim me te, pastaj prite fjalorin e shameve dhe nuk din të një mu qka je, a je kësi, a je asi, a je kështut, a je kështut, nuk din mu qka je nga vërshimet e ofendimeve dhe akuza dhe shpifeve që të bën nga njështë e tilë që në emër të fes e arrujnë hakun, kujdestart e hakut dhe kujdestart e Kur'an dhe sunetit të cilët nuk kujdesen për asë një vlerë të muslimanit, nuk ka shenjë të ata muslimani absolutisht, as nderi i ti, as pasuria ti, madje as jeta e ti, varësisht nga niveli i smundjes, varësisht nga epshi, ka dikën e ka prejk epshi, po që ka pi me deja tërë sa me mytë një muslimana, pëtën. Po, për me shajte, me ofendu e mos mi folë, po ola që aty po, e dikën e ma nalt, mi e marrë dhe pasuin, halalo këti, pëtën. Halalo mi e marrë ti, se kyk, kjo ma mirë, ne e morëm se kjo i qënë batel, në të kotën. E, ja vjedhëm në këti parët, subhanallah. Allah, mëse pandodhë, shkëm besu dikush që ne e më ndistamet i bëmë këtë punë. E, dikush që epshi ja ka marë halama shumët, kjo edhe vranë.
sikur se e kam vrar Aliun, e kam Borat, e kështu më radh, sikur se pëshojm në atë që ndodhë në përbot, sikur se që ndodhë në atë shpërthimin e të mërshëm në vendin e dy haremive në Arabinë Saudite, në gjami njështë të e falë drejken, dhe të tëtë hendë dhe shpërthën dhe bënkrime, duke me ndu se me këta e knaqë Allah në gjellera. Cilin Allah e knaqë Allah? Cilin pegamber e bësën? Kjo është trathi, kjo është mashtrim. Wallah, kjo është epsh. Kjo nuk ka fe, kjo asë nuk ka shëriat, asë nuk ka Koran, asë nuk ka sunet, nuk ka asë që kjo punë. Frasja njerëzë të u falë. Haram është me luftu armiku nësë është në kishtë u falë, Allah, pëtër. I krynë punë të veta. Le më njerë në gjami duke u falë. Me qëfar fe e lejo në këtë punë? E këto i silë që kjo, pëtër. Që kjo manifestim. Kure shet i konë se ka vërshu mu, si amon, freni, asë fjallë, asë vepra. Ruju, kjo është pasim jepshit. Kjo vjen deri në këtë shkallë, po dy me kone vogël, janë ismë një akuzë, me një mëzdoni selamit, të tani ka dalë, ka dalë, që shto të të bojnë? Mirë, po në që se njëri sirin veti gati, dhe ja dërzën frejt e zemrës ti, ja dërzën, epshit atër vëllohi din me bo fatalitetet, pa paramendume në mesin e njëzë vëllohi në ruajt. Tjetra që du me përmen në kodrët e kësaj të ndërëlezër është të tepruarit në lavdrimin e punve që i bën, e në vlerësimi punëve i bada që tjerë t'i bujnë afton. Me bo vakia që njëri, që kjo pasu si jepshit, me bo vakia që kjo më agjeru të hanë e tajta, e tjerë mas më agjeru, as farz, as akide, as gjemo, s'ka mu, s'pon gjinojnë, e kanë lonë, anë në regullë, ti kritika dhe falem, anë kufisi, kanë a fila është, mëse pa të farzi, mëse qëtë në akide, ndërsa s'del me fol namaz në sabah në xhami, e këtu ka arsyetime, e kam lart terpom xhanxhumi, duhet më kuptu, duhet më të kuptu këtu, atë s'do të kuptu. Ç'kjo është tash? Unë e sjell një shembull e ti krahasot tani sa dush me kët kuptim apo. Do në të veten gjithë më rëndsi. Aja çka dinaj, ç'ajo është primore me ditë. Aja çka s'dinaj ka ku me ditë. Aja çka s'din dikush, fatal është qysh nuk e din kët punë. E ato çka e din, nuk ka shumë rëndsi se kë mësuat ajo që din ti. Do në gjithmonë teatri e kjo, e kështu më, kjo është epsh. Ne më në të fesë, në filë në gjinëraj, ose me bëva kje që kjo në filë edhe në saftë parë me më gjithë, më zvetë më asta në jepë. Epsh, i badet me epsh, nga se nuk i vendus gjyrat në vendin me të ku e ka përcaktu shëriati vendin gjitha durimi. Gjithashtu, të ndërlozër është edhe qërtime dhe kritika ndaj punve që a i kalonë. Nërsa të heshtu dhe arsvetimi për punë që a i bëna pëtër. Ka mundësi dhe të, për të me folë, ka mundësi dhe të me indalu, së ka punë që të smush me indalu, pëtër. Ose nuk është koha me folë për të. Ma e ndë punë tjera të cilat, pëse, nuk, pëse kja zban e kja? E për këto vepra caktuara nuk jep a fat dikujt as dy ditë më përmisu, pëtër. Nërsa vetë se ti jep a fat 10 vjetë. Ka dal, duhet ka da ka dalë, nuk shkën kjo bashkë për njera, ka thonë Allah me gradualitet. E pse qatë mentalitet të përmisimit graduale, Allah s'pja banë dhe këtina? E pse zbanë për të gradualisht dhe veç për ty banë gradualisht? Ja po qërtojme dy partë, edhe në keqe kam. Edhe pjanisë për vetës tem, ja man nga dalë ndaj tjetër të përmë. Tjetëri, për shambull, e bënë një gjuna, për shambull, dikush mund me bo më katën e pires dohonet, pjën dohon, është haram, endalume. Mirë po, përgojimi i ti, me përgoju njërë, mi azbulut me dhëtë, është marëm se me pi cigara. Për. E kjo se pi cigara se kalonë më ati, ose shakona, është haram i madhë. Po, gibetin jakona, e gibetin sëtë haram i madhë. Haram është, Allah në faltë, të më ka dalë aftë. Po, po, pse këtu speqen zonën e këtu speull? Epshi, që kjo është epshi, kësë ka të bëj me din, nga se feja, ta koordinon zonin, mësën ku me bërtit e ku me ullat, si të ka huqje në koordinim zënit, epsho kjo, s'ka të tërçka apta, kjo është epsh. E teta, që duhet mërën është, të tepruarit në lavdime dikujt, kur të lavdime dikën, mos e ti për para, filoni, s'ka bën, pak që i filoni mi aprish, tani prite, apo në rënim, e në fyrje, e në ofendim, e kom ditën të punë, po s'ju kalzësh e juve, u munesha ka pak e këshe, që kjo është epsh, që kjo është epsh, apo, nuk din as me dosh me mas, as me urejt me mas, kur gjë me mas se ka pse, se ka vërshu, si del pi kufinit, atërë, del pi mas, apëtan. Ane kjo ka të bëj, në gjdo aspekt tjetës, s'po flasu në veq, në kuptim të saktuar shëqurë, njëtën pëshërtore,
ka të bëj në jetën familjare, fëqinësore, shoqërore, gjematore, në punë, ku të koftë. Ka problemet saktuar në çdo vend. Njëre kur i mundësan e i jep i mirë është të. Pak me më kritiku. O, këtë të nëzirë shpirtin. Po, së dini u qa kjo, e qka ka e kështë mërë. E ku kjo ma herët? Andaj, kjo është epsh. Ruju. Ruju nga lavdrimi të pruar. E pasaj ruju që përshka këtë nefësit krejt ato lavdata me i rënu. Edhe me hapë dosjet e të kritikët dhe qërtimit. Se nuk e në gjenë një qa kjo që beqone e dija pëta. E nonta është njëri u cili pason epshin të nërëzër rallëher e gjenë duke argumentuar me Kur'an dhe me sunetat të. Rallëher e gjenë me argumentet Kur'an dhe sunetat. Argumentet me dhe argumentet tjera, dikunder, po rallëher i bjenë mira ka Kur'an dhe sunetat. Po edhe kur i bjenë ka Kur'an dhe suneti, i merë ato komentime edhe i merë ato sërime që i përshtatën epshit. Jo ato që realisht janë të fuqishme dhe stabile dhe i kanë favorizu djetarët. Njëherë, më kanë me diskutu me një njëri për qështjen, për shumë qështjen muzikës. Ne dim që shumice e djetarëve kanë shpallur të ndaluar muzikën atëm. Êshtë, do të debat të kulema, diskutimi hershëm, së tu të është me qëllëtim. Por, a i thikë është e lijuar. Në regull, ti ke mendimin tënë, të shumice e ulemave e kanë ndalu. Veçanërisht, djetarët e medhibin e Hanefi janë shumë të rrabë këtë drejtim. Tha, Ibn Hazmi e ka leju. Ibn Hazmi e ka leju. Është e vërtet që Ibn Hazmi është nga djetarët e dhahirive, ka jetu në Endelus, në Spanë e satëshme, a e ka leju muzikën. Thash, ma bi edhe një mendim që i ke mort Ibn Hazmi me të besu se ki me të vërtet? Asë një. Ja është aksaj, Ibn Hazmi smervesh, Ibn Hazmi zdin, Ibn Hazmi është shumë si përfasor, është shumë formalist, shumë, këti ka Ibn Hazmi. Këtu kur vjen, alem është kë, këpi djetarëve është, apo, e kur t'ja pëlqen është alem, kur s'ja pëlqen është gjahila. Andaj, i merë ajetet, merë hadithet, dhe nuk i ndje komentet e besuara të ulemave, ose nuk bën krahasime të dhura sinqerta me kriterier fetare, por e merë mendimin e lanun, merë mendimet braktisura të pa përkrarën nga ulemat, ose mendime do të pa mështetura. Jo përshka kësë është bindë, po përshka kësë qështut i vynë atin apëtën, qështut i duhet apëtën. Andaj nga nëri i merë fetfat, e pse vetë e filonin, po dhe e hoqë, sësë hoqë, o jo po veç dhe djeske hoqë, përshka ta, si jo për të qka apëtën. A me vetë atës se e din, halo pashku qka i të ta apëtën. Çka është tepsh? Ti mund të marrësh tu, hoqën e vet tani hoq. Ani mund ka zonë çat dush, po te Allahu ti e din tani au kun epsh au kun hak. Veç ruju. Ruju që mos e rrej vetveten, se dalin shesh edhe në këtë botë e botën tjetër. Ne mos të arsyetohemi, gase nga një njerëz në emër të fesë me ndjek lehtësime, shkon te hoq, shkon te ky, gase e din se ky ja bën halal, e din se ky ja lejon, e din se ky ja ndalon e këtij vin më ndalu. Lun me fe, me Kur'an e komunë, me hadith, po po veç. Ku e ke marrë kuptimin, ku e ke marrë komentin, pse e ke përshë, pse bashkë për qëti e more, mos më arsye të mu, po vetës tënde, para Allahot nesër, kesh arsye, pse e ke ngu filonim vlo, pse e shku të qyki, për shfar arsye, dhe e dheta që me të duat i dhe fund të nërëzër është, pasim i epshët është njerës caktuar, apo kur të fillot një projekt i harit, njës një punë e mirë, po se ka njësaj, ose se ka njep i t'i barë në durat i se ka në vetë, ose se ka mbu bashkëpjesmarës, i ka një këpa këdo rene, zban kjo punë, se ka kohën kjo punë, rene sështë, ka do punë më të meqme, ka do punë më të mira, rene është mund me kohën që shtëtë. Po, aji sinqertë Allah ila, ke menu për shta, atë ta ka prejkë atje nefësin, pse filoni së mund aftën. A ne ka shumë prejkëte që vetë na i luftojmë, vetë pse unë e së jam që kom njësë, vetë pse musëm kanë vetë, vetë pse musëm kanë konsultu, unë e së tjotë ashme qilë që dhej prejkëta, ku të shaj, ku të mëj. Tham, së është në regull, nuk është i mirë kë, nuk e ka kohën kja, nuk e di pse po lodhë i parëzion i badihava. Ndërso, ata me bëmelon, veç një mullet përshën projekti, këmë janë gjitë, s'ka projekt me mi vlazi, ka thonë Allahu, ka thonë pejgamberi, duhet na, ku jem na muslimat me këta, kështë me radhë, e qaj projekt dedje ku kja u labë, që dedje zbëjke, pse tash nisi me bo, ose e kunder ta, e kështë me radhë ata. Andaj, ka thënë Asme Basiur Rahimullah, kur e shenje që, vazhdimisht do punë që dhej djejë në kundë mira, sës që të mira, dhej djejë në kundë këshia, sës djejë në mira, lunë që shtë herë, dhej thëtë që kjo është pasu se je për shtëpër. E se së është e mundshme, kamë së njëri në basë argumente, fakteve, ndërën mendim, të njëra që ndodhen të kulemaja, ndodhen të njështë e mla, jo të këne. Mirë po,
e ke ndjek rrugën e duhur, e ke ndjek shtegun e duhur për këtë punë, apo e ndrën mendim prapsh, e mandej vjen thot, po edhe Bu Hanife rahimullah ka thon, po shkruajnë sot ato që ndrën nesër, ka ndrën Bu Hanife mendim mos po ndrën. Po që Bu Hanife rahimullah ka ndrën me takvallëk e me dije, apo e ka ndrën me devotshmëri dhe përkushtim dhe frikë ndaj Allahut xhelalu ala, ndërsa shikoj ti për çka po ndrën sot ato. Dhe shikoj ti pse po e qorton këtë projekt ose pse s'po pëlqen ti kjo sot e kështu me radhë. E dhe djetë ka pëlqy, ose së ka pëlqy realisht nërta, a së karan men, por i karan men dikujt, shikoj a ka herë, bashkan gjithu, ose spaku, bekaj e punë e caktuar, edhe pse s'ke mundësi me kompjes e saj, për mos u bo penges, nga se kur je penges dhije, se penges e jo t'ja është epshe dhe t'rugës Allah Gjellë Gjellalu. Të ndërlozër, gjitha këto pika kanë me dëvërtet shemë ujtë shumë, kanë nëjë përsërime edhe matë mdoja, nga se gjitha këto janë smundje që i sjell virusi quajtur epsh. Por i prezentohet disa prej tyre, vetëm që ta kemi parasysh se epshi nuk është i kufizuar në kuptimin e duhur, si kur se cika fillim, dhe epshi nuk ka të bëj absolutisht me lakmit e caktura që një dim, por manifestohet në format të ndryshme, dhe më i keqë është e që ka të bëj me ato të brendshme të smunjeve të zemrës, si kur se zilia, e urrejtja, e hakmarja, e të tjera, të sëllat pa dyshim, se epshi i përdor si ushtar për ta mposht edhe besimin, edhe arsyen, edhe logjikën, edhe natyrshmërinë e kështu me radhë ato. Andaj të jemi vetë kritik, të jemi vetë llogaritës të veteve tona, të shikojmë se mos ka shfaqje, mos ka dikun, mos helbet rastaktuar, këmat me standardet dyfishta, mos kjo, mos ajo, ti matë vetën tënde. Dhe aty ku shfaqet përmirësoj e vetën dhe mbajen në kontrol epshin, në qoftë se dëshiron që me lehen Allah të manduar të jesh i kursyer nga gjitha ato pasoja që i përmend në fillim të kësaj ligjërate. Edhe pse kjo tim ka pika të tjera, do të mundohem që disa nga ato të trajtojmë në dersën e ardhshëm, lutë Allahun e manduar që na jap fuqi në arsyen tonë dhe fuqi në besimin tonë dhe fuqi në natyrën tonë të pastër që këto ta mbajnë nën kontroll epshin dhe egon tonë dhe ta udhëheqin. Ka është knasia dhe dëshira e Allahu xhallahu ala, e Allahu na ruaj nga çdo epshi i cili mund ta dëmtoj besimin tonë, arsyen tonë apo mund ta dëmtoj tjetrin. E veçanërisht Allahu na ruaj nga epshi i cili mbështillet me mbështjesën e fesë e pastaj në emër të saj bën shkakton dëmtime ose plagë ose lëndime tek të tjerat. Allahu shpëj për vëmendje me kaq për do fund. O sallallahu ala Muhammedin wa ala alihi wa sahbihi sallam taslimin katheeran.